Qasja dhe trajtimi bashkëkohor i problemit të dëgjimit. Kongreset e tilla është me rëndësi shumë të madhe që të mbahen, sidomos në Kosovë, sepse kongreset e tilla kontribuojnë jashtëzakonisht shumë ngritjes së nivelit profesional, si dhe shkëmbimit të përvojave në mes të kolegëve dhe nga vendet e tjera, si dhe vendosjen e bashkëpunimeve të qëndrueshme mes kolegëve nga gjitha anët e botës. Kongresi është jashtëzakonisht mirë organizuar, ka një masivitet jashtëzakonisht të mirë edhe kemi mjaft pjesëmarrje të kolegëve nga jashtë Kosovës, që i kontribuon shumë ngritjes së cilësisë së ligjërimeve dhe shkëmbimeve profesionale. Neve kemi organizuar kongresin në ORL-s, bashkarisht me kolegët nga Shqipëria. Ne organizojmë kongreset e përbashkëta mes shoqatës së otorinolaringologëve të Kosovës dhe të Shqipërisë. E kemi një ditë të plotë me tema nga më të ndryshme. Prezantimi im kryesisht bëhet me problemet e dëgjimit, si dhe qasja dhe trajtimi bashkëkohor i problemit të dëgjimit dhe trajtimet e ardhshme të problemeve të dëgjimit.